So alejohet të hash mishin e therrur nga një njeri që nuk falet. Në varët, si kur se edhim të gjithë na dalimin e qëndrimit të djetarë dhe musliman në lidhje ma që nuk falet. Ata që thënë se aje që nuk falet me një namaz bën kufër mos besim, atër mishin ti nuk hatë. Por ata që thënë se njëri që nuk falet, por e beson se namazin është obligim me këtë vepër nuk bën kufër, por bën më katë madhë, atër mishin që e therë kë njëri është halal. Edhe shumica e djetarëve, imamve dhe ulemave, janë të qëndrimit se njeriu që nuk e fal namazin dhe nuk e mohon atë është musliman, atëherë edhe mishi i tij, domethënë therrja e tij është halal dhe lejohet të hahet ai mish prej muslimanit.